Zonja ambasadore, Bashkimi Evropian është donatori më i madh i Shqipërisë dhe i është gjendur vendit tonë në momente mjaft të vështira siç ishte dhe tërmeti i vitit 2019. Në atë kohë në konferencën e donatorëve u fol se do të ketë një akademi transparence për fondet për rindërtimin. A keni ju një vlerësim për ecurinë e këtij procesi për sa i përket fondeve të Bashkimit Evropian? Well, we are actually doing our own ex ante and ex post. Për momentin ne jemi duke rifikuar ex ante dhe ex post për përdorimin e fondeve. Kështu që mendoj se shumë njerëz në Shqipëri e dinë se pjesa më e madhe e programave tona të rindërtimit janë për rindërtimin pas tërmetit dhe këto janë bëhe për shkollat dhe bëhe për kulturën, që mund të shihen në Shqipëri për të ruajtur monumentet kombëtare dhe për të rindërtuar shkollat plotësisht, ose për të riparuar ato dhe për të përmirësuar mjediset për fëmijët. Pra jemi shumë të qartë për përdorimin e fondeve dhe ku shkojnë ato, pasi i kontrollojmë ato vetë. Nga monitorimi, pra ju e that, nga monitorimi i vazhdueshëm që i bëni investimeve tuaja në Shqipëri, a keni gjetur shkelje, abuzime, apo abuzime me paratë e Bashkimit Evropian? Keni gjetur? This is something which then, if there is a suspicion, nëse ka dyshime, they are handed on to what probably people know. Ato i kalohen një institucioni dhe njerëzit mund ta dinë këtë që quhet OLAF. Është institucioni në Bruxelles që shqyrton rastet apo çështjet e dyshimta. Dhe nëse ata gjejnë diçka të dyshimt, atëherë dosjet u kalohen shërbimeve të prokurorisë në vendet përkatëse. Unë nuk kam parë deri tani ndonjë zarf që të jetë drejtuar prokurorëve. Prokuroria, okay. Tani kryeministri